Kandidati demokrat për nënpresident, Tim Walz, e kaloi gjysmën e parë të jetës së tij në një pjesë rurale të Nebraskës, rreth 5 orë me makinë nga aeroporti kryesor më i afërt. Këtu tiparet më të spikatura të peisazhit janë shpesh depot e grurit. Disa njerëz këtu shohin një pjesë të vetes të kandidati për nënpresident. When I see him on TV, kur e shoh në televizion nuk duket si një politikan, më ngjason me mësuesin tim të preferuar në shkollë, sepse ai është i përkushtuar vërtet komunitetit të tij dhe nxënësve të tij, dhe me të vërtetë ai ka vlera të larta morale, thot fermerja Becky Potmesel. Zoti Walz lindi në West Point, Nebraska dhe e kaloi fëmirinë e tij në Valentine, me një popullsi prej 2600 banorësh, një qytet jo i njohur për personalitete politike. We followed Tim's career. E kemi ndjekur karrierën e Timit ndoshta disi në distancë. Kandidimin për nën president nuk e mendonim se do të ndodhte, thot banori Tom Elliot. Kur zoti Walz ishte adoleshent, diagnostikimi i babait të tij me kancer në mushkëri e shtyu familjen të lëvizte 160 kilometra më në veri, ku kishin të afërm të tjerë. I grew up in Butte, Nebraska. Unë u rrita në Butte, Nebraska, një qytet me 400 banor. Në shkollën e mesme ishim në klasë 24 nxënës, thot zoti Walz. In my high school class. Të afërmit e tij ende jetojnë në këtë zonë. Daja i tij, fermeri në pension Jerome Raymond, thot se ka në plan të votojë për nipin e tij, por shton se është pak i shqetësuar se djali i qytetit të vogël që ai mban mend mund të jetë tepër i sjellshëm për të përballur me sfidat e botës më të madhe. He was just your average kid. Ai ishte thjesht një djalosh i zakonshëm, dua të them që ishte një djalë i mirë, i pëlqenin sportet. Timi nuk do të jetë i ashpër mjaftueshëm për Putinin. Kjo më shqetëson, thot zoti Raymond. It concerns me. I rritur në zona rurale, zoti Walz u apasionua pas peshkimit dhe gjuetis, dhe nuk fshet dashurinë e tij për armët. Simbolika e kapeles së tij me kamuflazhu përqafua nga një grup aktivistësh për demokratët e zonave rurale. Camouflage hunting. Mendoj se rrobat e kamuflazhit, gjuetia, përfaqësojnë Nebraskën, thot aktiviste demokrate Barbara Critchett. Në gjurmët e babait të tij, një veteran i luftës së Koreas, zoti Walz hyri në gardën kombëtare në moshën 17 vjeçare dhe vazhdoi shërbimin për 24 vite. Por për disa votues rural, shërbimi ushtarak dhe historiku i pronësisë së armëve nuk do të thotë se zoti Walz ndan të njëjtat vlera me ta. Nah, he ain't close. Jo, as nuk i afrohet. Gënjen haptazi. Kjo është një e drejtë e garantuar me amendamentin e dytë të kushtetutës. Unë nuk kërkoj t'ja heqja ti armën, sikurse po përpiqen të veprojnë me ne, thot Stephen Hale, banor në Valentine. Zoti Walz gjithashtu mbështet të drejtën e abortit, gjë që e vë atë në kundërshtim me shumë banor në Nebraskën konservatore, ku disa kisha kanë përmendore për foshnjët e abortuara dhe peisazhi është i mbushur me shenja kundër abortit. Çështja më e rëndësishme për mua ka qenë gjithmonë mbrojtja e jetës. Kushdo që është pro jetës do të marrë votën time. Ai nuk do ta marrë votën time, thot Michael Wortman, banor në West Point. He won't get my vote. Zoti Walz u diplomua në Kolegjin Shtetëror Chadron, në një qytet ku ish presidenti Donald Trump duket se është popullor. Administratës së kolegjit kohët e fundit i u desh të hiqte flamurin e tij të fushatës pasi dikush e ngriti atë pranë flamurit amerikan në kampus. Miles Bannon nga Chadron thotë se rrënjët lokale të Tim Walzit nuk përkthehen domosdoshmërisht në mbështetje. There's a lot of families. Ka shumë familje që nuk flasin shumë për politikën sepse ka shumë mosmarrveshje dhe mendoj se ka shumë njerëz që inkurajohen prej tij, por kjo mund mos ndryshojë mënyrën se si ata votojnë, thot zoti Bannon. Disa këtu thonë se zoti Walz po i jep kështu një moment njohjeje kombëtare Nebraskës rurale, por në këtë shtet konservator amerikan, rrënjët e përbashkëta nuk janë garanci për vota.